Krahasnënd shteteve tjera që synojnë antarësimin e Bashkimin Evropian, Komisioni miratoi raportin për Kosovën në kuadër të pakos së zgjerimit 2024. Në mesin e një game të gjerë vlerësimesh dhe rekomandimesh, në pothuajse të gjitha fushat, dokumenti i njohur si raporti i progresit, vëmendje të veçantë kushton procesit të normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Në konferencën pas miratimit të raporteve, përfaqësuesi i lartë për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, foli për rëndësinë që zgjerimi jo vetëm ta rris, por edhe ta forcoj BE-n. Në këtë kontekst, ai lavdëroi Kosovën, ndërsa kushtëzoi Serbinë. You simply cannot maintain ties with Russia. Thjesht, ju nuk mund të mbani lidhje me Rusinë ose të provoni të bëni biznes zakonshëm dhe të presni që vendi juaj të jetë pjesë e BE-s. Është njëra ose tjetra. Ndër vite kemi parë se rreshtimi me politikën tonë të përbashkët të jashtme dhe të sigurisë është treguesi më i rëndësishëm që një vend kandidat ndon vlera dhe orientimin tonë gjeopolitik. Disa nga partnerët tanë janë plotësisht të rreshtuar me politikën tonë të jashtme dhe të sigurisë. Mund të përmend Maqedoninë e Veriut, Shqipërinë, Malin e Zi, Bosnjë, Hercegovinën dhe Kosovën, e cila po rreshtohet vullnetarisht. Serbia herët avon duhet të rreshtohet me BE-n, përndryshe antarësimi minohet, por ende jemi në proces. Teksa në dialogun Kosovë-Serbi përmendi si suksese zgjidhjen e çështjes së targave, lëvizjes së lirë dhe energjisë në veri, Borrell qartësoi se asnjëra nga dy vendet nuk mund të antarësohet në BE nëse nuk ka normalizim të marrëdhënieve. And for both Serbia and Kosovo, the pace of the enlargement. Për të dyja, Kosovën dhe Serbinë, shpejtësia e zgjerimit dhe përparimit të tyre në dialogun deri në normalizimin e marrëdhënieve lecuar nga BE-ja duhet të shkojnë dorë për dore. Nuk mund të bësh njërën pa e bërë tjetrën. Përparimi drejt BE-s dhe zgjidhja ndaj dialogut janë të ndërvarura dhe ndërvepruese. Krahas përmendjes së planit të rritjes si përshpejtuese e procesit të integrimit të Ballkanit Perëndimor, komisioneri Oliver Varhelyi theksoi se përveç si reagim ndaj zhvillimeve gjeopolitike, zgjerimi është interes i Bashkimit Evropian. Nëse ka një gjë që duhet të bëhet e qartë, është ajo që komisioni ka punuar pa lëshëm që ta vendosë zgjerimin sërish në agendë. Jo vetëm ta diskutoj atë, por edhe të bëj përparim në këtë. Dhe mendoj se me shtetet antare kemi bërë punë. Mendoj se zgjerimi tani është në mesin e tri prioriteteve kryesore. Në fund të mandatit të ardhshëm të komisionit mund të shohim të ndodhë zgjerimi, por edhe integrimin në teren. Të dy thanë se raportet janë të bazuara në merita dhe në thelb të vlerësimit kanë sundimin e ligjit dhe reformat. Në këtë kontekst, si arritje, ata përmendën faktin se përdallim nga viti 2019, tani janë 9 vende kandidate për antarësim, plus Kosova, potencialisht kandidate.